Horoskopi datës 20 mars. Parashikimi për se cilën shenjë. Dashi. Shqetësimet për parat do të fillojnë të zhduken, dërsa kuptoni se nëse vazhdoni të jeni në këtë rrugë, ju mund të zhdukni me letësi që të lojë problemi financiar. Tani për tani, ju duhet të pranoni faktin se jeni në rrugën e duhur. Demi. Bari në anën tjetër të gardit, ju duket sot më i gjelbër. Nëse jeni në një marrëdhënie, mund të pyesni kur do të jeni në gjendje të keni më shumë pavarësi jetë në jetën tuaj. Prisni lajme të mira në punë. Binjakët. Nëse doni të keni një plan efektiv, do t'ju duhet të merrni mendime nga të gjithë njerëzit që ju rrethojnë. Marrja konsensusit mund të jetë një gjë e vështirë. Merrni mendime, por mos lejoni që të ndikoheni. Gaforia. Idetë e reja rrethi jush janë emocionuese, por ato gjithashtu mund t'ju bëjnë të ndjeni në siklet. Eksiston mundësia që frika juaj të jetë e pa justifikueshme. Do të shjeni se një fillim i ri është i mundur, do shta në një mardhenje dashurie. Luani Ju keni qenë gjithmoni fort për balë të ndimeve dhe kështu nuk keni frik nga ftesat që do t'ju vinë sotë. Në dashuri, gjyra do t'ju nisin t'ju buzë si qeshim falë sharmi që transmitoni në gjdo moment të ditës. Virgjëresha Kohët e fundit keni një ndjenjë gjithë një e në rritje për gjithësie nda një personi të ri. Tregoni kujdes sëpse nuk e dini me të vërtet se me këpë o merini. Ju mund të hapë një, një nesër një kuti pandore pa e kuptuar. Peshorja Sa më shpejt që të mundeni, vendosuni kontakte me njerëz të rëndësishëm. Këta njerëz mund të ndikojnë shumë dhe t'ju ndihmojnë të, të shfrytëzoni më mirë mundësitë tuaja. Akrepi. Nëse i kushtoni vëmendje të veçantë kursimit të parave, do të keni më shumë për të shpenzuar më vonë. Tingëllon e thjesht, por duhet të mbani në vëmendje këtë çështje. Disa lajme të mira duken në sfond për ata që janë në kërkim të dashurisë. që sot mund të gjeni vete në mes të një situate të pakëndshme. Nëse është kështu, do t'ju duhet të mba një veshët dhe sytë hapur e gojë në Nëse të të pakujdeshëm, rezikoni të mërni një, një njëllë të zezë në reputacionin tuaj. uaj. Në rrugën e jetës, gjithmon ka një kote për kryrë që të ndaloshe të mendosh për gjyra që keni arritur dhe rritani. Nëse esni me shumë shpicirë, rezikoni të bëni disa kabimet të parik parueshme. Ujori, disa njërës në jetën tuaj kanë filluar të zbehin dikimin të kjo. Kjo mund të jetë diçka e mirë, por një kosisht edhe problematike. Ajo që ka rëndësi është se duhet të përfshjeni me vedhije në mënyrën se si, si ndryshojnë mardhenjet tuaja. Peshqit, sot mund të ju duhet të negocioni për të arritur një marveshje të mirë financiare. Mosumbis një ko për angazhohuni. Përsa i përket vëndit të punës, mund të përbaleni me disa njërës gjelozë.